Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Shkojmë live jashtë parlamentit me zotin Basha. Në kurrizë shqiptarëve, shikoni çfarë bëjnë. Kanë 5 muaj që bllokojnë kuvendin. Gjoja bllokojnë kuvendin. Kalon buxheti me 3 minuta, kalojnë vendime të rëndësishme pa diskutim, pa opozitë dhe pastaj bëhen bashk për një amnisti që liron të korruptuarit, amniston të korruptuarit, por nuk amniston protestuesit që u ngritën kundër të korruptuarve. Dhe pakti vazhdon. Pakti vazhdon ku nga njëra anë duan të imponohen Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka marrë vendime. Vendime të cilat qëndrojnë në themel të identitetit ton politik, partneritetit ton strategjik me Shtetet Bashkuara të Amerikës, të përkushtimit ton raport me drejtësinë. Sigurisht që Edi Ramës i Leverdis ta bëj pis Partinë Demokratike dhe përdor këta pazargjin për t'i bërë një nder atyre dhe merr nderin tjetër në kthim që është qëndrimi gjoja i parakorduar i Olta Gjaçkës. Është totalisht i rakorduar. Do të thënë ajo që ndodhi me Olta Gjaçkën është totalisht i rakorduar. Dhe tani thonë do ta çojmë prapë kushtetuese. Si do ta çosh kushtetuese? Po kushtetuesia u shpreh. Në momentin që shprehet kushtetuesia, parlamenti duhet votoj. Nuk voton parlamenti, ngriu bllokon foltoren. Për këto bllokohet foltoria. Për këtë bllokohet foltoria. Për një sekond. Do ta bllokojnë këta pra, revolucionarët, pazargjin. Pazargjin. Nuk i lejoni katër deputetë të riformosin sërish kërkesa për këtë kushtetuese. Sepse bubat e Lindita Nikolës ju mashtrojnë ju dhe mashtrojnë opinionin publik. Jo çdo bub kur le e ka me të keq. Do vetë haj. Lehjet e këtyre bubave kanë qenë për të ngrënë, jo për të kërcënuar. Dhe kjo kuptohet tani, të çon bllokojnë foltoren tani. Sepse me vendimin për Olta Gjaçkën ne jemi në krizë kushtetuese. Kushtetuta thot vendimi i gjykatës kushtetuese është i padiskutueshëm. Çohet Partia Socialiste e hedh poshtë vendimin e gjykatës kushtetuese, këta bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë. Pse? Pse? Sepse e kanë ngrënë lugën e çorbës, së prishur apo jo, me siguri të prishur. Pra, këta janë ngritur 5 muaj me radhë, me që më pyete, janë ngritur duke pretenduar se po mbronin interesat e shqiptarëve, po provohet që po mbronin interesat e tyre kundër interesave të shqiptarëve.